mendoj që kemi nevojë shumë për me kuptuar se çka është komunikim. Si koncept është e vërtet, komunikimi është qënësor edhe është vendimtar në të kalimin e problemeve bashkëshortore edhe shoqërore, çdo aspekt. Mirë, po tani kemi nevojë më ulë me bisedu çka është komunikimi. Si do të përshtatohet komunikim? E kështu më radhë. Edhe kur komunikojmë duhet të pas referencë. Andaj nën kanë po bujar po ja shkrim të gjëra bazike dhe po mirë vetëm aspektin e termeve. Mirë, a dhe po komunikojmë. Nëse vinë namë aspekti, ku këna më këthy? Nëse për shambull, në duhet një model, se qështu që shpëthu të është suksesrëm, ka këna më këthy? Që është modeli jonë? Për dhe Allah Gjellera në Koran, gjitha këtë në e ka spjegu. Thonë, fe in të nëzatum fishein, fe rod duhu ilë Allahi, rësul. Nëse jeni në mëspajtim për e qka, këthene të ka Allah dhe i dërguar i ti. Këthene atje. Thonë, kjo është referenca. Pase ka thonë, لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله وذكر الله كثيرا domthon ju e keni shëm më të mirë kë në të dërguarin e juaj për kë është ky shëm kush e beson Zotin kush beson kush e përmend Zotin kush shpeson që ka më dal për Allah mandu no shikoj Allah ka kurzu nëse ti je besimtar nëse ti je besimtare atë cilë është modeli yt Allah na ka bu model jetën pejgamber nuk është vetëm model i namazit Nuk ka vetëm modeli i haxhit, është model edhe i qenit burr, edukator, bashart, këmëshi i tjetër. Edhe këtu a kemi këtu pejgamberson mosë dhe modelin tonë. Apo e kena përgjith pejgamberson model edhe të pasimit në qështet caktuara formale, nërsa për qështet e bashkërëtsis e kemi marrë dikontet e model, nërsa i natin tonë, egon tonë, e kështu më radhë. Dhe kjo qasë selektive ndaj pasimit pejgamberson përshka këton këto kaose. Pejgamberi ka qenë njëri familjar, nuk ka pas gru, ka pas, domethënë, fëmijë të tij. Çysh ka qenë gruaja pejgamberit? Edhe gratë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam janë shembull për gratona, për neve përsëritë kështu më radh. Shokët e pejgamberit janë shembull i on. Edhe nuk duhet më kuptuar shokët e pejgamberit si një gjeneratë të kufizuar në aspektin kor dhe vendor. Kanë jetuar në një kohë dhe në një vend dhe ashtu duhet të trajtohet. Jo, nuk mundesh më kufizuar sahabët në aspekt kohor as vendor. Gabim është. Ata janë të veçantë. Ata janë sikurse pejgamberi sallallahu alajhi në kuptim të shembëtyrës, të modelit, të mësime, të uzimeve. Sikur që pejgamberi sa nuk mund me kufizu në aspekt kohor dhe vendor. A shukët ti s'mund me kufizu. Jo që janë ata të barabartë me pejgamberin, regasoj. Jo, pejgamberi është shumë anal, mos kjo që kuptohet shto. Mirë po, sikur që pejgamberi sa sallam, në ka arë me mësime që te i kalojnë këto dy dimenzione, edhe ashab të ti, i kanë kuptu dhe i kanë zbaktu këto dy mësime, këto mësime doon në rafshe që te i kalojnë dimenzion kohër dhe vendor. Nuk mundam me thonë për shumë sahabët e kanë kuptu islamin për kohë tyne. Për kohë to nuk duhet me kuptu si kurse kanë kuptu sahabët. Gabim është këpun. Ka gjira që si në kun kune sahabëve, mirë po, kuptimi i sahabët për ne është bazë, që mbi atë ne pastaj e ndërtojmë kuptimin për kohën tonë. Por nuk guxojmë na me anashkru asnjëre kuptimin tyre. Nga se nuk mund me kuptu në islamin madresena. Në aspektin e përgjithshëm, në aspektin bazik, pastaj çështet bashkohore aktuale që ndodhin, ato pastaj modifikohen dhe rregullohen mbi bazën e kësaj baze. Mbi bazën e kësaj baze të sahabëve. Në familje ky komunikimi mes bashkëshortëve në këtë rast duhet ta ketë një model. Po, për shembull, për shembull gruas, me paqen Aisha këto ofertë, a kish me të këshillu me bojë shkrim me kru, ja, Aisha sot shut. E po pse u bën kështu? Po mirë me burë, ti po bënë qëtokën. Me pa qenë ofertë e Ebu Bekri, si njëri i butë. A kishë me konë, se të përdojnë për pejgamberin, po flasë pak ma një vetë njerëzorë. Me konë, me qenë Ebu Bekri të ashtu nga ti. A kishë me thonë, burë jetë të jabu, si një musliman, a thëtë, zbanë kështë muslimani. E dim në këra, po. Si kishë me jabu Ebu Bekri? Ne e dim. E po Bekri, s'kishë me jabu me këtë dhunë, me këtë arroganë. Nuk ja kishë me jabu kështë. E po atërë, pse po bënë jashtë binarët e Ebu Bekrit? A ki ato shambull? Ate me ne që, kjo shumë ka ndikim, kjo shumë modeli jonë. Ka se shikasat, vallaj fatkeqësisht, për shumë, kom fol disa herë për punë e serialeve që puna servoneve. Nuk ka thjesht çështja serialet, për shumë, dikush më nënë, po janë do pamjet, unë s'po flasë për aspektin moral, a pamjet, a du të mi pa, o qërte individuale që do kutë ku këqyrë, dhe ke fundë, për. Unë po flasë për diqka për te i kësaj, për disa informata që po regjistrojnë në nënvedien tonë. Dhe pa vretna, pastaj ato po ndikojnë në sillet tona, në mendimet tona, në qëndrimet tona. Ti nuk po din pikat kor kjo. Ama dikun është ushqyer kjo nën vedije dhe pastaj e prodhon mënyrë të menduarit, konceptuarit e kështu me radhë. Kjo gabim është pastaj. Ne shohim për këto seriale, çera tradhim bashkëtor ku e shohim ne? Në seriale shohim shumë drejt apo.
Pa problem ndodhë kjo punë. Ma një mënyrë, tepër spektakulare që me lakmu njëri me bëmë. Fatkecisht apo. Ose për shembull ndrimi i partnerëve me thjeshtësi bëhet në këto seriale apo. Ose për shembull apo depresioni dhe ora ditë vetrosa si pasojë dështimit në dashuri. Ku e marr këtë punë? Këtu. Pa dhe mund që kush është modeli jot apo.